Keni qetur ndonjë gjë nga harta? Jo. Po a them për herë të fundit, jeni mbrapa me punën. Përshpejtoni punën tuaj ose do të gjejmë dikë tjetër që mund ta bëj. Po sotri. Punoni më shpejt, të gjithë më shpejt. Yes veten. A është vërtet kjo gjë këtu poshtë? Ju lutem, ne po punojmë sa më shpejt që është e mundur. Por sotri. Oh. Ej, vëlla, jam Akuba. Mos u shqetëso, do t'a gjejmë. Miru pafshim, gjysh, më duhet e iki. Rrit një sekond, Jugi, ku po shkon? Qëpar ka? E po, unë po vrisja mendjen. Për qëpar po e vrisja mendjen? Jam pak vonë tani. Po vrisja mendjen për Dean, nuk e kam parë kohët e fundit. A nuk shkoni së bashku në shkollë ju të dy? Vetëm fëmijët e vegjël e bëjnë atë, gjysh. Po, më duhet e iki. Ej, që kemi mackë? Jugi! Thea! Ej! Që kemi? Ej, gëzojmë që të shohë. Më falë që të lash të prisje. Jo, nuk më le. Atëherë ja të ikim. O, zot! Jam sërish vonë për shkollë! Më falë, Joey! Nuk ka gjë, Senti! Zërë se pra dushin e mëngjesit! Nuk i shikon regla dhe shpejtësisti! Jo, jam shumë vonë për t'i parë! Pa shikoje! Bakura, hej, shiko këtej! I është e zbukuron, Teksi! Jugi! Hej, ti ku po shkon? Si tua për një gjiro, shoku? Sigurisht! A i do të nëmbylli! Faleminderit që e mbajtë hapur, shef! Pra, pju! Nuk ka mundësi, ti u pranove? Ato programet e studimeve jashtëtetit janë me fat që t'kan marrë. Por, a nuk e pak frikë? E po, për të qenë një kërcimtare profesioniste nuk duhet të kenë frikë për të luftuar më shumë. Nëse do jesh e zonja sa me ato shkopi ngrënjeje, do t'ja dalësh me siguri. Jam shumë krenar që po ndjek ëndrat e tua, Thea. Në paktën dikush po e bën këtë. Babi thotë se pasi unë të diplomohem duhet të shkoj të punoj në fabrikën e tij me patjetër. Qeshur shoku. Ka edhe më keq. Unë njoh dikë për shembull që do të bëhet një mjeshtër i modës. E po mirë, unë jam ai, nuk po zgjas. Kam shumë lëvizje dhe këtë quajnë bërthimi i shtriganit. Po ti, Joey, na thuaj do të bëhesh ende një duelist pasi të mbaroj shkolla? Bën mirë ta besosh, unë do të bëhem kampion i botës në pak kohë. Nuk ka njeri që mund të më ndaloj. Përveç profesorit të matematikës, i cili të mori diskun e duelit sepse e përdora atë në orën e mësimit. Kemi edhe pak kohë derisa të bëjmë provimet tona të fundit. E keti radhën, Jugi. Është koha për t'ia thënë tani. Tregoj cili është plani i lojës tënde. Sigurisht, pse jo? Unë do të vazhdoj. Rake, por ndoshta një ditë ne do mundemi ta luajmë një së bashku. Kjo do të ishte mrekullueshme, Jugi. Po sigurisht. Shoku na premto se kur të krijohet luaja e madhe, ne të gjithë do të bashkohemi dhe do të luajmë. Si thoni, Djema? Unë jam dakord. Po, edhe unë. Por ju thoni e madhe. Mos u shqetëso. Ti do t'ja dalësh. Vetëm mbaj mend se shokët e tu kanë besim tek ti. Faleminderit. Edhe unë kam besim tek ju të gjithë. E po, ajo është e mirë, por letra ime e kurthit. Çfarë ke? Ai djali atje. Tek cepi. Kush është ai? Ti nuk e mban mend atë? E mbaj mend, por prap ai ka qenë gjithë vitin në klasë, por unë nuk i mbaj dot mend emrin. Mos jam çmendur që? Jo, thjesht je i marrosur. Ai e ka emrin. Po, pra si e ka ai? Oh, e di un, e ka. Agami, kështu e ka emrin ai. Agami? Oh, po, Agami. Si e harrova këtë gjë? Pikërisht ashtu, Agami. Të gjithë në përvande. Uluni, u lutem. Mirë, Joey, shpresoj ti jesh i lumtur. E morë sërish diskun tënd. Sigurisht që po. Mund të luaj sërish një lojë tjetër.
Mirë apo keq? Shkëlqyeshëm. Hey, përse e ke nxjerr pak on jashtë, Yugi? Do të më sfidosh në një duel tani? Jo. Vetëm po mendoja për të shkuarën. Për çfarë? Për atë. E ke fjalën për Atamin? Ah, më falni. Më falni që e përmend atë. Yugi, nuk ka problem. Ju djema keni një lidhje bashkë. Është normale që të merr mallin ndonjëherë. Jo vetëm ndonjëherë, por gjatë gjithë kohës. Vetëm se gjërat përfunduan shumë shpejt midis nesh. Ai ishte një pjesë e imja, por pastaj nuk ishte më. Ne duhet të dy luftonim njëri tjetrin në një duel. Në një duel ku unë isha gati të dy luftoja vetëm. Dhe kur e munda atë, ai u largua. Më la edhe mua. Për gjithmonë. E di, kjo ishte më e mira. Të doja të kisha vetëm një mundësi të fundit, që t'i thoja sa rëndësi kishte për mua. Por fati kishte plane të ndryshme për ne. Oh, te lashe. Hë? Çfarë ka, Joy? Po s'jesh mirë tani, Agami. Pas të gjithave, ti je personazhi kryesor në regjistrimin tim qesharak. Të lutem, ndalo. Vetëm unë mundem ti marr letrat e tua. Oh, vërtet? E bëra me qëllim. Joy Wither. Po ti çfarë do? Një ndeshje, nëse nuk e lini të ik. Ti, eja të më takosh në darkë në fabrikën e vjetër. Dhe eja vetëm. Shihemi dhe shtak. Oh, Agami! Andihesh mirë? Tani jam mirë, dhe falteje kjo gjë. Faleminderit që ndërhyre. Gjithçka mirë? Ti e Joy, apo jo? Dhe Tea, dhe ti... Ti e Yugimoto. A nuk është kështu? Por... Më thua, ja, një jemi gjë bashkë? Po, por edhe njëherë duhet ju falenderoj. Po prit pak, nëse ata të poshtër të hapin më shumë të lashe, ne mund të ndihmojmë, vetëm na thuaj, shoku. Faleminderit, por unë do të jem shumë mirë. E po, ai nuk është shumë i gojës. Pra, si është e mundur që e njohim dhe nuk e njohim në të njëjtën kohë? Po, doja të kisha një përgjigje të mirë. Edhe unë. Mos u shqetësoni. Të paktën kemi një çështje që ka më tepër rëndësi. Un po vdes urie. Si thoni sikur të shkojmë të marrim disa hodok, na qeras Yugi ose Tea, ose them të thrasim Tristanin ti paguaj. Nuk më besohet që jeni frikacak erdhi. Lëvizi e gabuar. Dhe tani, si thua, si kur t'i ktheheni regjistrimi ton? Ma merë mendja se jemi 8 pjesa kur t'i fillon të qarë si një fëmi. Nëse nuk qanë, Scott, ne kemi mënyra për t'a bërë këtë. Dhe mos përfshim këto qepët. Po ti pse po qesh? Ne kemi seriosisht për qepët. E kam e të vërtet që i marë. Jam i sigur të se e bënë. Dhe për këtë arsye duhet të zhdukesh. Moske! Valti nga një shkop magjik. Ajo që kam unë është fuqia për të ndryshuar botën të ndët me një vënd më të mjerë. Në një vënd ku ti nuk e meriton të egzistosh. Kush je ti? Më kesh akoma, kush janë ata? Se kush janë ata do të tregohet shumë shpejt. Por kam frikë se ti nuk do të jetosh aq gjatë sa për ta mësuar këtë të vërtetë. Shiko, më vjen keq. Të lutem, vetëm më lërë të iki. No, po, ti do të ikësh gjithsesi në një vend tjetër, në një botë të përshtatshme për ty. Scott, ti nuk duhesh mirë!
ti mbetet veç një histori. Jo, historia mbahet mend. Të prisja ti, faraon. Sot do t'i japim fund njëre mirë gjërave. Më duket mua, apo ti nën kupton një dy luftim, Kaipa? Unë nuk kam kaluar gjitha të telashe që të silja këtu që të kërceje. Po, ne do të dy luftojmë dhe do të bëjmë për te i gjak derdhja së disku të harku të duelit. E kam pritur këtë për shumë kohë të gjatë, faraon. Tani përgatitu të dy luftosh! Dhe përgatitu të humbasësh! Ha, e shoh se je si gjithmonë intituar me fjalët, por le të fillojmë. Është koha që të dy luftojmë. Le të ja nisim. E lajmërova që të përgatitesh për betejën pasardhëse, por nuk ka përgatitje për këtë. Bëj thirrjen e përsjerjes. Vini re, dragoni bardh, syri blu i fuqishëm! Kani radha jote, faraon! Në rregull, Kaipa, unë tërheq! Fillimisht aktivizoj letrën e magjisë, zvellën e errët të magjisë! Pastaj duke përdorur pikët e mia të jetës, unë mund të therras mikun tim, magjistarin e errët! Më pas do t'luaj një mitikat, dhe do t'ja tregoj tënd optimist një goditja optimista! Nuk ma merë mëndja! Luaj kursin tim! Sakrifica e erë t'jep t'ika e t'ua një përbindësht tjetër për të sulmuar! As pak keq, Kaipa! Po, ashtu është! Me që të shtove për të shkatruar dragojnë sy blu, tania i mund të sulmoj dhe magjistari erë do t'jetë viktima e parë e ti! Ti nuk e më përbindësha për të të mbrojtur, faraon. Je impostor. Gabosh! Unë kam aktivizuar kurtin si gjiri kohor, që jo vetë magjistari i errët i shpëton sulmin tënd, por ai do t'i mbijetoj dragoj tënd, duke qëndruar i përthyer për dy radhë të tëra. Ti thjesht po vonon të pashmangshmen. Unë do të mposh ty! Ke tre dite që e thua këtë, Kaipa. Unë thërras rojtarin ket me krat i stik dhe rojtarin ket! Faraon, ti nuk e ke idenë se sa kam pritur për të të luftuar në ty. Por me sa duke duhet të mendoj për ta për të mundur. Po për mua asnjëherë nuk ka pasur një zgjedhje. Pas të gjithash, plagët e mia janë shumë të thella pasardhës. Plagët që ti më ke hapur. Dhe ndoshta ato nuk do të shërojnë kur, por diçka duhet bërë që të mësohesh të jetosh me to. Shkaktimi një plagë edhe më të madhe armiku tënd. Dhe duke imposhtur ato, kjo e copton tërësisht shpirtin. Ti je luftëtari më i mirë që unë kam pasur ndonjëherë në të gjithë botën, por ti nuk ja vlen fare. Dhe unë do ta vërtetoj këtë. Dy radhë kanë kaluar, Kaipa. Kështu që magjistari erë tirohet nga zinxhirat e kohës. Por ka më shumë akoma. Unë luaj dimensionin magjik. Rojtari ket me krah fizik, më huazo fuqin tënde dhe do ta përdora të fuqi për magjistaren magjike. Dhe me ardhjen e saj, vjen edhe goditja drejt për biçën tënd. Tani, shkoni! Zulmi të fish magjik! Mos guco! Vetëm nëse të shiron t'i gjunisoer dragoj tim! Zulmin tënd! Ti kur nuk mund përbalesh me fuqin time, as atëherë, as tani. Dhe tani me këtë fuqi, unë të përnë shkatroj! Unë truaj se është ndryshe. Jepi reflektimi dimensionit!
duke zhdukur dy magjistarët e mi. Ajo shndrohet në një pasqyrë magjike me faq pikë sulmi, sa të tregoj tëm të bardhë me sy blu. Dhe më e bukura vjen tani, kur ti merr dëmtim të paraqartë me pikët e ti të sulmit. Ti më punove. Mori i fund tani, Kaiba. Unë dija që do të më punoje dhe prandaj e lash këtë gati këtu. Kurthin, kundër dhënia e shtuar, sa keq pasardhës, dëmtimi që unë marrë do të rrisë pikë të sulmit të provincit tim akoma më shumë. Jo, do të thotë. Po pra, do të thotë se pas gjithë kësaj kohë, unë më në fund do të akmerem ndaj teje. Sulmo, goditja e fuqishme e dragojit! Jo lumë, zoti Kaiba. Keni dalë me sukses në çdo nivel, ju duhet të jeni krenar. Ashtu jam. Salla e dy luftimit të iluzionit është një mrekulli magjike dhe teknologjike. Është superiore mbi çdo dizajnim që ka dalë deri më tani. Është efikase dhe më e saktë. Më jep informacion në kohë rekord se çfarë ndodh në organizatën Kaiba. Dhe me krijimin e disqeve të duelit, ajo i jep jetë të gjithë letrave që kam grumbulluar ndër vite. Arrin të jap jetë edhe mendimeve të mia. Pas të gjithave, ajo është e lidhur me trurin tim. Gjithçka që unë imagjinoj mund të bëhet realitet, ashtu si ishit ju të gjithë dëshmitar me faraonin. Ai rezultoi se ishte një kundërshtar i sakt. Dhe ju e mposhtët atë në mënyrë fantastike. Këtë mendoj edhe unë, nuk ishte në kontekstin e saj. Qepeni gojen, grup të pavlerësh të pafë. Është e vërtet, kam kaluar shumë telashe për të rikrijuar pakun e faraonit, strategjit, madje edhe flokët e tij me ngjyra. Në fakt, ato ishin ato të cilat më morën më shumë kohë. Por sërish, ai nuk ishte faraoni i vërtet, kështu që unë nuk e mposhta vërtet. Dhe derisa ta mposht, plagët e mia do vazhdojnë që të djegin. Gjeni se kush e ka prodhuar atë shishe. Produktet në organizatën Kaiba nuk duhet të thyen kaq lehtë. Oh, e kuptova. Do të përballem me ty, faraon. Ti nuk mund të fshihesh përgjithmonë. Seto. Seto. Kam disa lajme të mira, vëlla. Ne e gjetëm atë. Faraon. A ishte si një një vërtet kinemaje? E që nge një që nështë i matë. A i është i sërvitur. Tristan, a nuk është a i disku i duelit të gjojt? Po i hap vetës shumë të lashe nëse po i merë ndo një pjesë. Jo, jo, nuk ka asë gjëduk. A i ka disa punë dhe më kërkoj t'ja reguloja. Ej, qëfar jetë duke parë aty, Yugi? Ha? E po, ja. Po ledzoj këtë lajmin. Pa prit që unë kanë ata tipat. Scotty dhe grupi ti janë zhdukur pa lënë asë një gjurë. Dhe nuk janë gjetur akoma? Dhe më e keqja është se tu thuhet se si këto raste kanë në të gjithë vendin tonë. Jo, vetëm këtu, por në të gjithë botën. Kam dëgjuar se ishin zhdukur për një herë 15 njerëz. Çfarë? Nuk ka mundësi. Gjithsesi, ju bëftë të mirë, Drega. Faleminderit, Duk. Do të përpiqemi. Si mund të dikush apo diçka të zhduk njerëzit? Ky dikush mund të jetë duke na vëzhguar tani. E vërtet, por them se nuk janë të dëmshëm bakura. Shiko. Teksi joti të rej gjithmonë, ha? Ju lutem vëmendje, banor të Dominos. Ju flas unë, Seto Kaiba. Edhe njëherë unë jam gati për t'ju ndryshuar jetën. Me gjeneratën e ardhshme të disqeve të duelit, realiteti juaj do të bëhet edhe më i vërtet. Nëse jeni të mirëpritur në Domino, jeni të mirëpritur në këtë botë. Një marker e disqesh? Kjo duket e mrekullueshme. Dhe shumë e shtrenjtë. Unë e di që Kaiba do të bëjt të lësh pasurim për ta marrë atë. Nuk është problem, a? Ti duhet të punosh më shumë, babo duhet të them jash zagonisht shumë. Hej, qëfar i ke për diskutim të dueli, Tristan? Ti e ke prishur atë. Dhe, me që e prishe, më detyrohesh një të tilë. Të detyrohem një ty, ti më kërkove që ta regulloj. Dështë atani, po të kërkoj, një të ri! Ej, ti e mandaloni tani. Ej, po ti pse hëngre këto? Ti duhet të futesh në rrugën e drejtë. Ajo! Jo! Ashtu të lumë. Hej! A, nuk dua shfaqje këtu! Ju thash që kjo nuk është shaka! Grënja e gullores pa leje nuk lejohet, ma ke kthyer biznesin në një cirk! Nuk dua mas që gjestë të tjilë!
Kur faraoni të largohet nga kjo botë, fuqia e planetit do të merret. Por nëse ai kthehet, kjo fuqi do të na merret neve. I nderuar i mjeshtri ynë Shem na e ka treguar këtë profeci, një profeci që është bërë realitet. Kur Jugi dërgoi faraonin në botën e përtejme, ne synonim planetin, magjin për të rikrijuar magjinë e realitetit. Dhe unë duhet ta ringjall këtë fuqi për të risjell ty, mjeshtri Shem. Jo, Diva! Mos e njërë emocionin të të kontrolloj ty! Ti nuk duhet të arrosh se çfarë ka ndodhur me mjeshtrin Shem, dhe të mos e kujtosh më. Ti nuk duhet të arrosh! Ti nuk duhet të arrosh! Ti nuk duhet të arrosh! Ti nuk duhet të biesh prej forcave të errëta! Nuk duhet i lejosh ato të rriten! Kjo është ajo që mjeshtër Shem të mësoj. Apo ti ke haruar tashmë mësimet e ti, vëlla? As edhe për një sekond të vetme, edhe tani fjalët e ti më vinë në mëndje. Por gjithashtu edhe momentet që ndodhen atë natë fatkeqe, dhe ditët që erdhen pasaj. Nuk mundem, dhe nuk do t'i haroj ato. Ato më kujtojnë se duhet a bëj të paguaj atë për ato që i bëri mjeshtrit tim, dhe me që ai është në domino, atje duhet të iki edhe unë. Diva, nuk është ende vonë për të ndryshuar mendje. Miku im, unë e di që mjeshtër Shem nuk do të dëshironte të hakmerreshe. Kjo nuk është një hakmarrje, Meni. Kjo është vetëm vendosje e drejtësisë, asgjë tjetër. Eja në vete, Diva, ti e di që nuk është kështu. Unë duhet të bëj atë që duhet. Por me çfarë çmimi? Me çdo çmim. Ju i duhet të flasësh atyre. A e kupton, Meni? Nuk ka asgjë të keqe me largimin e Eliksisë. Dhe askush nuk është më i keq se sa ai. Por Diva, ajo u qet ashtu siç dëshiroje. Zoti Kaiba arriti. E që kemi, vëlla? Në nderuat me pranin tuaj, zotri. A i keni mbledhur që të gjitha pjesët? Gjdo njëra prej tyre, zotri. Pra kjo ishte, vëndi ku faraoni dhe Yugi Moto realizuan duelin e tyre përfundimtar, nga ku faraoni u largua nga kjo botë. Si që kërkuat ju, zotri, pjesët janë vendosur në një pajisje me sigurit të për të lagë dhe të sofistikuar ku askush nuk mund t'i frekte deri sa t'vinit ju. Teknikat e sigurimit janë të modeleve të fundit dhe mund t'ju siguroj që nuk mund t'i luaj njeri. Vendosini të gjitha në një vënd. Do t'i marrë me vete sot për t'i montuar. Në njerë, zotri. Qfar për t'i montuar? Besoj se e di se Yugi t'ju deshën 10 vite për t'i bashkuar, apo ja? Jo sepse Yugi ka një mëndje fëmije. Le të shkojmë! Më falni, zotri, sa të eqim fortesën e sigurisë së lartë do t'na duhet një minutë. Me që është kështu, përse nuk e prezenton pak vetën? Ne na ka ardhur një mysafir, Mokuba. Po, ashtu. E di që je këtu. Kështu që tregoj e vetën, Agami. Apo preferon emrin tën tjetër? Diva. Je di ke emrin tim të vërtet. Shumë breslënse, Seto Kaiba. Edhe unë nuk prisja gjë tjetër. Gëzohem shumë që po të takoj. Rjeti sigurisime më njoftoj se ishe disa minuta më... Është një lloj magjie, po e njëjta magji që kanë përdorur këta për të ardhur këtu. Dhe ndryshe nga teknologjia jove, magjia nuk ka kufi. Po kush i vendos këto kufi? Ma merr mendja që ke ardhur këtu për të marrë enigmën mi vjeçare. Enigmën time mi vjeçare. Oh, qenka jotja kështu, ha? Këtë do ta shohim. Jo, nuk do ta shohim. Mos bëj asnjë lëvizje djalosh. Oh, sapo më kapët. Apo nuk më kapët. Ndalo, tani. Por nuk ka asgjë që na ndalon. Ne jemi ata që kemi fuqinë e planeteve. Dhe kjo, ndodh ku nga të rohini me ne. Duhet të jenë duke ndëruar. Jo nuk po ndodh vërtet. Oh! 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 Oh!
dimoni! Ndalo, çfarë po bën kështu? Asgjë të madhe. Ti e shpoj dërgoj ata andej. Po e largoj në një botë që ndoshta nuk do ta shijoj. Siç e shikoni, ne jemi planetarët. Zhvillimi i radhës i mbledhjes së shpirtrave që do ta çlirojë këtë botë nga ligësia. Ata bëjnë mirë që po vrapojnë, por unë kam zemrat e të gjithve, sepse nuk ka arratisje nga ajo që do të vijë. As për ata, dhe është e sigurt se as për ju, Seto Kaiba. Sepse, le të jemi të sinqertë, ti je më i keqi nga ata të gjithë. Ti ke marrë shumë frymë për të formuar organizatën tënde, ku të gjithë pyesin veten nëse do të shkatrohen apo do të jem shërbëtor. Ti do të kontrollosh gjithçka, por nuk ka rëndësi. Gjithçka je po i vjen fundi. Dhe njësoj siç e pat, dhe tashmë kemi filluar të zhdukim ligësin drejt një bote tjetër, ku ata do të marrin atë që meritojnë. Kam dëgjuar njerëz që po zhdukeshin nga e gjithë bota. Duhet t'jen zhdukur për shkak të ti. Ah, pra jeni në dieni të punës time. Ne nuk do të pushojmë derisa çdo shpirt i lig në këtë botë të vuajë po të njëjtin fat. Por mos e merrni seriozisht fjalën time, Kaiba. Shikojeni vetë këtë. Gjithsesi, ti je i radhës në listën tonë. Lam të mirë, Kaiba. Dhe shtuku një herë mirë! Seto, jo! Nuk mendoj kështu! Askush nuk e urdhëron Seto Kaibën! Askush! Çfar po ndodh? Ai mbjetoi? Diva, por si është e mundur kjo gjë? Ai është shumë i fuqishëm, ti nuk kishe jaftë që ta shfuqizoje! Ti the se teknologjia ka kufit e saj. Gabim! Nuk ka kufi kur i aq i zgjuar sa Seto Kaiba. I zgjuar. Gjithsesi, unë... Do shta jo si të tjerët, por unë ka metodat të tjera në dispozicion. Si që janë edhe letrat e mija. Të cilat i kam edhe unë. Kështu që lëri lojrat e tua të kota dhe le të përballemi me to. Po shpresoja të ndihesh e kështu. Po, le të dy luftojmë. Por ky duel, Seto Kaiba. Do të jetë si asnjë tjetër që ke bërë më parë. Ah, çfarë po ndodh kështu? Zoti Makuga, shihni lart. Çfarë është ajo? Ti kujdes, Diva. Kaiba është një kundërshtar shumë dinak. Le të dy luftojmë, po ta lëkim derin. Unë tërheq! Çfarë është kjo? Unë mund të thras për bindshat e nivelit më të lartë pa paguar asgjë? E sakt, në këtë duel nuk do të thrasësh për bindsha në modën e vjetër. Ti do të bësh thirrje dimensionale. Për më shumë, ti mund të zgjedhësh sa pikë sulmi dhe mbrojtëse dëshiron për të pasur çdo përbindësh jotin. Dhe si mund ta bëj saktësisht këtë gjë? Duke përdorur shpirtin tënd energjik, por nuk mund ti përdorësh të gjitha pikët e përbindësit tënd. Shumë mirë, atëherë këto rregulla do të bëjnë coptimin tënd më të lehtë se më parë. Ja tek po shkoj, bëj thëritjen dimensionale. Ngriu tani. Dragoi, kristal! Dhe e mbyll me këto të tyja radhën. E shoh shpirtin tënd tek pikët e sulmit të përbindësit tënd në maksimum, por ka diçka që duhet të dish. Në një duel dimensional, nëse një përbindës shkatrohet, ti nuk merr dëmtim të teje, por ti merr një dëmtim të barabartë me të gjitha pikët e tij. Dhe me qira fjala për përbindësha, është koha të thrasë një ngatmit. Dhe siç mund ta shikosh, është një vëzhgues. Zygbisha, tek mbrekta, bisha kubike. Po i mbam pikë të ti të sulmit në zero? E sakt, Seto Kaiba, unë e mbyll radhën time. Nuk habitem një lëvizje frikacaku. E po unë tu jam frim. Unë thras një dragua kristal. Tani, sulmo shpejt. Mos kushkoj e i. Në një dimension tjetër, ku sulmi i dragojit tënd të kristal nuk mund të arrij. Dhe ka akoma më shumë. Kjo nuk ka mundësi. Kjo është ajo që ndodh kur një përbindës sulmon sybishën. Humbet aftësinë e tij të veçantë dhe fuqinë për të sulmuar. Pra ti e neutralizove. Po kam një goditje gati për ta lëshuar atë. Jo tani, jo me letron time të furtit. Bisha kubike thret një tjetër përbindës për të sulmuar.
Tani të dy përbiqët e tu janë jashtë loje. E ke gabim. Vini dhe! Unë aktivizoj ruzullin e dragojt! Jo le tërkurti, jo vetëm që e këthen aftësin e dragojve kristal. Por unë gjithashtu nëzjet dy sy këtu nga pakoja ime. E di përse, unë mund të thëras dy të tjilë kur mund të sjedh një të tretë? Sy blu, dragoj i fuqishëm, i bardh! Shliro, valet e tua, sy blu, ndriqimi, blu! Sulmoja të menjerë me fuqin të ndë! Lësho e rezen! As pak keq, por fat keqësisht, tek sa po vinte sulmi yt, unë luaj ta kurthin, rilindja kubike. Jo vetëm që shfuqizon sulmin tënd, por më lejon gjithashtu mua të thras një sypish tjetër. Por fat mirësisht për ty, ty të vinë dy syp blu në dorë. Oh, prit, mos tash gjë fat mirësisht? Gënjeva, ata po pësojnë të njëjtin fat me dragojt e tjerë. Në rregull! A u mërzite? Atëherë unë kam këtë lajmë për ty që do të gëzoj shumë! Unë bëj thirjet dimensionale për t'i dhënë lam të mirën njërit prej sybishave dhe për të përshëndetur Garnexin errët! Oh, përbim që i ti u transformua! Oh, Garnexi i errët përvecon sybishën për të fituar njëmi piksurti. Pikët e sulmit do t'i përdori në një efekt të madh. Me dragojnë tënë të larguar, bisha ime transformohet në syrin bish. Por, argëtimi nuk kam baruar. Dhe e ti përse? Sepse do t'i bashkoj dhe do t'a transformoj në më shumë bisha. Duke krijuar një bish të re kubike. Një bish kubike e cila është dy fishe fuqishme. Behu Karuina! Ka për të shkatruar dy përbinqat të tjerë! Dhe me rënjën e dragojnëve të tu njëri pas tjetrit, do rëzohen edhe shpresat e tua për ta fituar të duel. Pranoje! Ti more fund! Unë përdor tre sybishat për të bërë edhe njëherë thirrjen dimensionale! Shfaqu! Shpërthyesi Gaster! Giganti kubik! Ky përbindësh mund të sulmoj tre herë. Fillimisht, hiq qafë dragojin e tij të kristal. Jo, se to! Dhe me këtë sulm të fundit, nuk do të mbetet asgjë nga ti. Lam të mirë! Luaj kurthin tim! Jepi kundër dhënja e shtuar! Çfarë ishte kjo? Jo ndalon sulmin tënd dhe unë mund të tërheqë një letër. Dhe nëse unë tërheqë një letër, përbinçi duhet të thërras atë. Kjo nuk ka për të ndodhur. Unë luaj kurthin tim! Molekula kubike! I këthen të gjithë dragojnë të tu nga varezat direkte në fush. Kështu që nuk e vënd për të thritur një përbindësh të ri. Oh, ata nuk duken kaq të shëndetshëm, apo jo? Do të thotë se kanë humbur fuqitë e tyre të veçanta. Dhe me fjalë të tjera, ti do të humbasësh. Nuk është e mundur. Jo, kjo nuk do të përfundoj kështu. Jo pas gjithë atyre që unë kam bërë. Jo pas gjithë atyre sakrificave që kam kaluar. Jo kaq prarin gjallje së faraonit. Do të ty luftoj sërisht me atë! Çfarë është kjo gjë që po ndodh? Unë tërheq! Çfarë po ndodh? Thank you.
është abalesti torturuesi! Një letër zoti egjiptiane, por si? Ato nuk ekzistoj më! Kjo nuk mund të ndodhi, kur faraoni e lak të planet, po kështu të bëri edhe me zotat e letrave. Mos po më gënjejnë tani syt, si mundet tani që Kaiba të bëjtë pamundurën të mundur, dhe të ngrej nga thellësitë e mëdha egjiptiane një nga përbinçat më të mëdhejt e të fuqishëm. Unë aktivizoj aftësine, abalistit, duke shkatruar! Të gjithë përbinçat e mi, i merë dëmtim të barabart me pikët e sulmit të abalistit! Por përbindësit nuk mund t'i përdori aftësit e ti! Ai nuk është një përbindësh. Ai është një zot! Sulmo me këtë! Semërimin e një qtim fisht! Të lumt! Oh! Kaiba... Unë jam ende në këmë! Vlaj ma! Huh? Gjithçka është në rregull! Të rriqe! Oh, jo! Enigma! Djali po jam bath me gjithë atë! Që jemi më vonë! E po nuk mendoj kështu! Agami! Do t'a vazhdojmë këtë! Unë nuk e besoj dot këtë. A mund të jetë e vërtet? O, mos, kam fjetur shumë? Ky nuk është krevati im! Kaiba, as ti nuk je krevati im! Ej, por ai aty te krahut, a nuk është një diskiri? Po... Oh. Ashtu është, por ti nuk mund ta kesh atë, ti nuk ke aq vlerë. Unë jam kaq? Hej, mjaft qeshe tani. Kam shumë vlera. Unë kam kaq. Unë jam kaq në ëndër? Ja ku qenke, të thash ti do të kap. Gjithsesi, siç po ju thoja, edhe kurse tiri për nesh të shkoj në rrugën e ti. Se nuk nxitohemi pak më shumë kur gjithsesi do diplomohem. Ej, trego pak respekt. Respekt për atë? Askush nuk më dëgjon më të vërtet, apo jo, shok? Kam nevoj për një shami. Unë kam nevoj për një shami. Diva! Diva! Ej, Sera. Më tanë që ti u përballe me Kaibën. Po, kam frikë se aji e ka gjetur enigmën mjedhjeçare. Nëse aji është djaf që ta montoj atë... E di. Paraoni do të ngrihet, për mos u shqetëso. Aji nuk do ta montoj enigmën. Aji nuk mundet. Edhe si kur të mundej, kjo nuk do të kishte rëndësi. Çfarë do të thuash? Ne do të humbasim fuqit tona kur faraoni të ngrihet në trupin e jugit. Kjo nuk do të jetë një problem nëse unë do ta heq qafe trupin e ti. Ti po shkon shumë larg. Ti e verbuar nga urrejtja, vëlla. Dhe nëse nuk ndalon, ajo do të të shkatëroj ty. Unë besoj akoma tek ti. Thjesht mendoj atë që të thash, vëlla. Të përgjërohem. Është shumë vonë. Unë e mora! A, seriozisht? Ju mi që dëgjua të gjithë ligjërat. Pra, tani që universitetin mbaroj, mos doni targëtojnë? Hej, Yugi! Ha? Të lumt, argëtuese. Ej, Agami, shikoj e pa këtë, si me ndonë? Wow, kjo është një sy kuq?
Po, unë dhe ky miku im kemi kaluar bashkë disa aventura. Ej, ç'kemi nga ti? A të pëlqen dy luftimi Agami? Mhm, por jam shumë keq. Ndoshta Yugi mund të të mësoj ty diçka. Po, sigurisht, ai është shumë i mirë, madje ai ka mundur edhe Seto Kaibën. Vërtet? Kjo është mbreslënëse. E përse jo? Ti dhe Yugi bëni plan për të dy luftuar ndonjëherë apo jo? Çfar? Unë kundra Yugit. Ah, nuk as gjë, Agami. Mos u ndjej në presion. Jo, dua të them nëse dëshiron, atëherë po. Të doja shumë të dy luftoja me ty. E hatashme. Dhe kushdo që fiton, dy lufton me këtë djalë. Ky po që është çmim i mirë për cilin po luftoj. Un kam një ide akoma më të mirë. Sikur ne të gjithë të mblidhemi bashkë më vonë dhe të bëjmë një garë. Po, un do të vi më njëherë. Bëuni gati të humbisni sepse un do t'ju mposh të gjithë. Ascensorët janë të vendosur pranë tuneleve të mëdha. Drejtimi në lindje në 90 gradë. Pusha e gravitetit e qëndrueshme. Të gjithë sistemet e ndezura, e përsëris të gjithë sistemet e ndezura. Koordinatat janë plotësuar, zoti Kaiba. Të gjitha janë gati. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock. Electronic, blow the sonic roof off. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half nuts. You are not as tough as makineria është gati. Atëherë le t'ja nisim punës. Në rregull. Në rregull, mjeti i rimontimit të Enigmas i ke vendosur 3 dimensione pjesë në lazerin e skanerit për të analizuar çdo mundësi dhe për të provuar çdo potencial që përputhet me pjesët e tjera. Duke specifikuar gravitet 0, ne do të kemi një formim të plotë të çdo pjese nga çdo këmbë dhe atëherë do të mund të shkojmë drejt nivelit përfundimtar. Ti mendon se unë nuk e di këtë gjë? Unë e kam shpikur vetë këtë gjë shpërthyse. Afirmoj, por syri im është i njohur, sa për t'i kujtuar është një gjeni. Dhe mund t'ju themi që mundësia e enigmës mi vjeçare do të plotësohet në 5 orët e ardhshme. Për 49 minuta, 37 sekonda, për 43 milisekonda. Po, pra po, e kuptova. Dhe shumë shpejt, unë do t'a marrë lavdin time. Ju nuk e imagjinoni se sa shumë dëshiroj të dy luftoj me Yugin. Nuk kam menduar për asgjë tjetër gjatë gjithë ditës. Do të jetë vërtet shumë qejf, jam shumë i sigurt. Hey Agami, çfarë ke atë kupë në dorë? Ky mund të vëdë vendos. Ky shumë zhumbë. E po. Është i çmuar për mua, njësoj siç është edhe për ju disku i duelit. Duket si diçka antike. Po, ashtu duket, sepse është dikush shumë i veçantë ma ka dhënë këtë. Ai di Agami, edhe babai im është një mbledhës antikesh. Unë dhe ai kemi udhëtuar bashkë në të gjithë botën. Në fakt, përpara se ne të vendoseshim këtu, ne ishim në Egjipt. Në Egjipt? Mos më thuaj. Më trego më shumë. Vazhdo, Bakura. Oh, dhe mos harro të mbyllësh derën. E ndihmuar me të vërtetë me shumë duele që kam bërë. Është e bukur. Hm? Ha? Ajo kutia e art. Ajo ka një lloj shkëlqimi. Më fal, nuk të dëgjova të futeshe, por ti ke të drejtë. Kjo kuti është shumë e veçantë. E shikon? Tu unë baj letrat e mija të duelit. Jo gjithë se cilën prej tyre, sigurisht. Por vetëm ato që janë shumë të çmuara për mua. Sigurisht, e ke fjallën për letrat që janë shumë të veçanta për ty. Dhe ato shumë të veçanta për faraonin. Hë? Unë e di, Yugi. Unë e di për faraonin, prej mjeshtri tim. Mjeshtri Shem. Shadi Shem. Jo para shumë kohë, mjeshtri Shem vendosi tek unë edhe te të tjerët fuqi të mëdha. Fuqi? Planetare. Kjo fuqi është aq e madhe sa që mund ta ribëj këtë botë. Mund ta kthej atë në diçka të bukur.
në një vend yjesh. Por nëse kesh përdoret, kjo fuqi mund të bëj të kundërtën. Ku jemi kështu ne? Ky është vendi i mbledhjeve të fuqisë planetare. Planetare? Ne jemi të vetmit që mbajmë dëshirat e mjeshtrit shën. Por atje ka dishepuj përveç nesh, dhe mund thot probleme për të gjithë njerëzimin. Unë nuk kam askën tjetër për të folur përveç teje, Yugi. Po ti kush je? Emri im është Thera. Fati më ka sjell mua tek ti. Kështu që unë duhet të besoj ty me fatin tim. Jo ishte kaq e çuditshme. E pa mundur. Zoti Kaiba, është e pa mundur të rindërtojmë enigmën e mi veçarit më gjatë. Kjo që po thuat ishte e pa mundur. Mjap me justifikime dhe mbaroj ata. Negative. Pjesët e kërkuara për të plotësuar qarkun mungojnë. Diva, do ma bakuash. Unë nuk ndihem mirë. Çfarë ka tani? A je mirë bakura? Të lutem, ti ishe duke folur për Egjiptin. Syt e mi nuk dua të jetojnë prapa të kujtim. Baba i mori fjalë si një objekt antik që ai po kërkonte ishte në një vend që quhej Lugina e mbretërve. Ishte një objekt shumë i veçantë, një gjë që ai po kërkonte gjatë gjithë jetës. Kështu që ai shkoi në këtë Lugin për ta kërkuar atë. Nuk e kuptova pse, po unë isha i shqetësuar për udhëtimin e tij. Kështu që unë ndoqa atë fshehur azi. Nuk kujtohet qielli. Ka që paqësor, ka që i pasër. Jo, pse po flasun për këtë gjë? Unë nuk dua që ti rijetoj gjërat e të mërshme që ndodhen atë natë. Bakura, çfarë po ndodh? Më flit mua, shoku. Hej, po çfarë? Mos kemi marrë gjekthesën e gabuar diku? E di, më duket po ëndërroj prapë. Apo ndoshta makthi është fjala e duhur? Kjo nuk është një ëndër, apo një makth. Kjo që jeni duke jetuar në këto momente, është një rezultat i yni, i planetarve. Fuqit tona po transformojnë botën tuaj për para jush. Fuqit e juaja? Për çfarë po fletani, Agami? Po, ne harrova, ti ai nga dalti, apo jo? Ajo që duhet të dish, është se ju duhet të ikni. Unë nuk po shkoj askun! Ti dhe fantazmat e tua nuk më friksoni as pak, por ju jeni shumë. Bakura, ngrihu tani. Ne duhet të ikim prej teje. Ai është i trullosur. Kjo ndodhi prej teje. I dhunshëm, a? Kjo është tipike e të gjithë llojit tuaj. Llojit? Ja dhe pse, Joey. Ti tani ke për të zhdukur si gjithë të tjerët, përgatitur të futesh në një botë më të përshtatshme për ndjesitë e tua primitive. Në një botë ku do të shfaqesh të gjithë shpirtin tënd të lig. Dhe në këtë botë, Joey, do të qëndrosh për gjithmonë. Tani e të mbrove, shoku! Unë nuk mund të lëviz. Lam të mirë, Joey. Tani ti do të shtuash. Një pjesë e enigmës së mi vjeçarit. Yugi, tita e lojës është anulluar. Çfarë? Tani, i ka ndodhur diçka Joey-t? Çfarë? Ku jam këtu? Jam kthyer sërish. Duket sikur gjërat janë sërish normale. Po ata kush janë? Çfarë ka, Joey? Dukesh i friksuar. Ti, Agami! Hej, ku je? Ti ke ngecur në një botë të krijuar nga vetë mendimet e tua, dhe është i gjithë një dimension nga i cili nuk ka shpëtim. Nuk ka mundësi, bota ime do kishte më pak trafik. Nuk po e bën ti këtë botë, Joey, por kujtimet e tua. Ky vend, ky realitet, ekzistojnë vetëm për sa kohë që janë kujtimet e tua. Po çfarë je duke kujtuar tani, Joey? A të kujtohet frymarrja jote e parë, e qeshura jote e parë?
Fjet. Qfar po brot shkulli tani? Un po largohem më mirë. Vrapo sa më shpejt të mundesh, nuk e nga t'jam bathësh. Fuqia planetare është absolute. Dhe asë një kujtim që ti ke nuk është mjaftu e shumë i fort për të mbijetuar. Edhe tani fuqit tona verbue se po përhapem. E vetë mja gjoj që po përhap është marzia jote, shoku, dhe unë nuk e duatë. Ajo që ti dëshiron është e hidhur. Ti ke vetëm atë që ke marrë me vete. Dhe gjithçka që harron është e larguar për gjithmonë. Hej, sa e gjatë që nga kjo rruga. Për një mendje të dobët, si që është mendja jote, Joey. Jo edhe aq e gjatë. Ajo do të përfundoj kur ti të ndalosh së ndjekur i fatin tëmë. Sa i marrë. Por unë nuk jam në garmetë, apo në një fjalim studenti, sepse ato thonë që unë nuk mbaja asë njerë me ndjëra. Si a i trektari ushimeve atje, për shembu. Santi, po ku po shko? Ti e i marë, Joey. Vërtet me ndonë se mund të fitosh një betej dëshira shkunder meje. As kush këtu nuk e di që ti eksiston. Dhe ndërko që ne flasim, unë i kam shlirë. Dhe me që një njeri nuk është asgjë pa kujtimet e ti, sapo ato të gjitha të zhduken, edhe ti do zhdukesh gjithashtu. Lam të mirë. Nuk ka asnjë gjurmë të Joey-t. Ai se braktis kur diskun e duelit të ti. Pa dyshim, nuk ka asnjë mundësi që ai ta lindte atë këtu. Unë fola dje shumë herët me Joey-n dhe më tha se do dilte me Bakurën dhe Agamin. Nëse i gjim ata, ne mund ta gjejmë edhe Joey-n. Bakura, ti the se nuk doje të jetoje më gjërat e tmerrshme që të kishin ndodhur atë natë në Egjipt. E po unë nuk të fajsoj, sepse unë isha atje dhe të premtoj se kujtimet e mia janë më të këqija se të tuat. Mjeshtër Shem, na e thuaj edhe njëherë pse na zgjodhe neve. Sepse, si fëmijë që ju jeni, mund t'i kuptoni gjërat ashtu siç nuk mund t'i kuptojnë kur të rriturit. Por unë nuk e kuptoj. Po, dua të them, edhe çfarë pastaj që jemi fëmijë, mjeshtër Shem, si na bën kjo të mundur t'i kuptojmë gjërat ndryshe? Shiko, diva. Gjykimi i një fëmije nuk është i konsumuar me frikë. Pra frika është e keqe? Jo, është e saktë, sepse frika kthehet në urrejtje. Unë prap nuk po e kuptoj. Përse kthehet frika në urrejtje? Sepse frika mbërthen dhe ngatërron gjykimin tënd. Oh, them se e kuptova se çfarë po thoni. Kur dikush ka frikë, harron të bëjë gjën e duhur dhe valvitet jashtë. Pastaj zemërohet me të gjithë botën. Shumë mirë, djalosh. Dhe ata e nxjerrin këtë zemërim në formën e egërsimit. Trishtueshëm, këto kanë qenë pasojat e enigmës së mijëvjeçarit në botë. Mos u shqetëso për mua, se që kur më shpëtove mua, unë nuk kam ndier frikë në asnjë moment, dhe për sa kohë do të jem me ty, nuk do të ndjej më frikë kurrë. Djalosh i ri, ky është për kufizimin e frikës. Ky është? Fëmijët e mi, ju lutem më dëgjoni me vëmendje. Kur objektet me vlerë të vendosen në statujën e gurit të faraonit, dyert e jetës së përtejme do të hapen dhe shpirti i faraonit më në fund do të mundet të lëviz përpara. Kur kjo të ndodh, fëmijë, fuqia planetare do të jetë juaja për t'u drejtuar dhe me dëshirë ju do ta drejtoni. Kjo është arsyeja pse unë po ju mësoj. Sepse unë ndoshta nuk do të jem gjithmonë këtu për t'ju dhënë këshilla. Gjithsesi, dëshira ime është që të mbetem në zemrat tuaja dhe tani të ëmblitemi. Ka edhe diçka të fundit të rëndësishme. Nuk është një mësim, por një paralajmëri. Të cilin ju duhet ta mbani mend përgjithmonë. Kur faraoni të largohet nga kjo botë, fuqia planetare do të jepet. Por, nëse ai rikthehet, kjo fuqi do të tërhiqet mbrapsht. Oh, po mjeshtër. Më dëgjoni fëmijë, rrini këtu dhe mos më ndiqni. Në fund, ja ku e gjeta këtë vend. Dhe ja tek është. Guri i lasht, guri i magjishëm i mesajëve me vlerë. Unaza e artë është atje brenda. Qfar të duash, unë do të paguaj, vetë të më thuaj shmimin e saj dhe unë do të t'i japë. Më duhet a kem pa tjetër atë unaz. Ju po gaboheni. Unaza mi vjeqare nuk është objekt që dikush mundet t'a zotroj. Ajo të zotron ty. Ka fuqi që unë nuk i kuptoj plotësisht. Fuqi të mdha dhe të t'mershme. Oh, edhe mua nuk me intereson. Kam gjithë jetën që kërkoja të, ju lutem, zotri. Nuk është as pak puna ime të ndërhy në atë që fati ka rezervuar, të paralajmërova. Por nëse ende do unazën, ajo është e jotja. Po e dua shumë, çfarë duhet të bëjmë tani?
Shko merë unazën dhe vendose për rreth qafës. Po, po. Ajo do të vendosi nëse ti ja vlen. Dje mrekullueshëm fare, si asgjë të provuar më parë. Unaza, ku është ajo? Ku është? Do të shkoj ta marr unë. Jo. A je mirë? Shodi! Shërdimet e tua nuk do të nëduhen më! Dhe tani shduku, flakush! Mjeshtër shem! Mjeshtër shem! Më thua diçka! A je mirë? Mbajni mend, voklush. Mos ju jepni frikës tuaj, mos ju jepni urrejtjes tuaj. Një ditë, 7 thesare do të bëhen një i vetëm, në statujën e faraonit. Ju duhet të jeni gati. Ju duhet të gjeni harmoninë midis forcave të mira dhe të këqija. Më të vyera tek këtyre thesareve. Mbau edhe pak mjeshtër shem, të lutem. Të lutem, rezisto. Merre këtë. Kur të vi koha përdore, për të përdorur fuqinë planetare, duhet ta mbash ti tani atë. Koha ime në këtë botë përfundoi. Mos i derni të gjitha ta lot tek ai. Duhet të ruani edhe disa lot për njëri tjetrin. Më pëlqen ky trup i ri. Them se duhet të bëjmë gjithë gjërat e tmerrshme së bashku. Po, ashtu është. Ishe ti, Bakura. Të lutem, Agami, vetëm më dëgjo pak. Nuk dua të të dëgjoj. Ajo që dua është të hakmerrem për mjeshtrin tim. E di këtë, por nuk ishte faji im. E bëri Unaza, jo unë. Ti e ki një shtar, po përpiqesh të shpëtosh veten tënde, por nuk ka për të funksionuar. Nuk po të gënjej. Unaza më kontrollon dhe mua, por tani nuk e bën më. Akoma, më vjen shumë keq. Unë e di, nuk është e lehtë të humbasësh dikë. E di këtë gjë, sepse dhe unë në të njëjtën ditë humba dikë të shtrenjtë. Pra e humbe. Nuk është gjë e mirë. Duket sikur kujtimet e mia po zhduken më shpejt se më parë. Duhet të ketë diçka për të ngritur krye kundër kësaj. Shkëlqyeshëm, tani nuk rri dot as në këmbë. Këmbët e mia. Jo, nuk mund të përfundoj kështu. Thjesht nuk mundet. Dëgjoj, Gami. Të lutem, më fal. Mos u afro. Ti je një armik. Bakura, ti më shkatrove jetën. Po ai e bëri. Ai shkatroi të gjithë jetën tona, Diva. Meni? Tani ti, Diva, duhet të marrësh hak ndaj Bakurës. Ti po sillesh çuditshëm, Meni. Nëse nuk e bën ti, do ta bëj unë. Do të merrem unë me këtë Bakurë. Jo, prit, Meni, ti nuk sillesh kështu. Por tani është Meni i ri. E pamundur. Unaza mi vjeçare është ajo. Por si? Unë e gjeta atë. E mora atë pasi ti dy luftove me Seto Kaibën. Meni, më dëgjo mua. Unaza të ka bërë diçka ty, diçka të keqe. Edhe çfarë? Ndjem shumë mirë. Meni, Diva. Ti kishe të drejtë. Unaza ka ndërhyrë në shpirtin tim. Po përpiqem ta luftoj, por
është shumë e fort! është shumë e fort! Manny! Manny! Hey, Manny! Duro se po vi! Manny, jam këtu. Jam këtu pranë teje. Duhet i humbas pa tjetër të gjithë. Në fillim mjeshtri Shem, tani Manny, kush e ka radhën tjetër? Gjithçka që mbetet pas është kjo unazmi vjeçare. Joey! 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 Po kërkoni për dikë? Shkemi, ju bimë të tonë. Agami? Qfarë po ndodhë këtu? Agami, kush jeti? Nuk ka asnjë Agami. Unë jam Diva dhe ne jemi planetarët. Dhe nga ne nuk keni asnjë shpëtim. Ashtu? Na trego se qfarë i ke bërgjojt? E kam quar në një tjetër dimension, në një botë ku nuk do të kthehet më pas. Ju duhet a dini se edhe miku juaj Bakura gjithashtu është shtukur. Dhe ju do të bashkoheni shumë shpejt me ta. Është fati juaj, fati i të gjithëve atyre që më kundërshtojnë. Ne do të ndalojmë ty. Vërtet do ta bëni? Nuk mund të na ndalojë askush. Fuqia jonë është shumë e madhe. Dhe sapo unë të zhduk ty, pasardhës i faraonit, asgjë tjetër nuk do të zgjas më shumë. Kjo nuk ka për të ndodhur. Mendoja se ishte e lehtë. Nuk kam më vrap. Nuk kam më zvarritje. Lam të mirë, bot, lam të mirë, gjithë qka. Them, se Joy ka që pati. Ose është ai. Ndihesh mirë, Joy? Hej, qenë këne ju, shok. U ktheva? Po, dhe jam shumë mirë. Kjo është e mirë. Por si, ti duhet e ishe shtukur tani. Të përhershme, dhe këtu përfshihen tre shokët e mi më të mirë. Ata mundën të kalonin fuqin planetare. Si është mundur kjo? Qëfar shkoj gabim? Po ashtu, dhe unë i aty ku e keni vendit. Por jo ti, Agami, jo deri sa të dorëzosh Bakurën. Jo, nuk ndryshon asgjë, fatet tuaja janë sërish të vendosura. Duke përfshirë edhe Bakurën, shihemi më vonë. Prit, ndalo! Ai u largua, Joy. Ne do t'a gjejmë vetë Bakurën. Shpresojmë që dikush t'a gjejë atë. Ndahuni! Në rregull. Pacifat! Bakura! Yugi, prit! Unë vetëm... Doja të thoja, faleminderit. Kaq kisha? Nuk, ka përse, ma merr mendja. Nuk po e kuptoj. Fuqia planetare duhet të jetë fuqia më e madhe në univers. Diva, vërtet me ndove se do t'jam batje me dy pjesë të fundit e enigmës e mi vjeqarit? E vure re më parë nga sa e kisha menduar. Dhe tani kjo, një mask privuese. E zgjuar, tani nuk mundem të komunikoj me planetarët. Ashtu është, Diva. Grupi jo ti marosur nuk do të mundet më të dëgjej. Merën i atë! Zemra po më rre fort. Taiba! Po ti çfarë po bën këtu?
Edhe unë bizohem që po të shoh. Pak më vonë, unë do të prezantoj diskun tim të ri të duelit dhe me këtë rast unë do të organizoj një konkurs që nuk është parë ndonjëherë. Dhe ti do të marrësh pjesë në këtë konkurs, Yuki. Kam punë më të rëndësishme për të marrë. Nuk është e mundur! Enigma e mijëvjeçarit! Ashtu është, po thuaj se e gjitha. Gjithsesi të jesh i sigur se do ta kem atë të plot shumë shpejt. Po ti si e more atë? Kjo nuk është me shumë rëndësi. Yuki, ti do të vish patjetër në konkurs dhe do të marrësh me vete pjesët e enigmës. Ha? Ti e ditke? Po si mund ta? Unë di gjithçka që ndodh në domino. Çfarë është kjo? Më thuaj, kujt i e vën pas? Të njëjtës gjë pas së cilës kam qenë gjithmonë. Ti tregoj faraonit që unë jam më i miri. Ti do ta plotësosh prapë enigmën dhe do ta thrasësh sërish Yuki. Më pas unë do të luftoj me atë. Dhe kam për ta mposhtur atë. Por Kaiba. Tregoj sinqert Yuki, unë e di që edhe ti dëshiron ta shikosh gjithashtu. Hey Yuki, u bë kopa o par, duke shmir nga aty poshtë. E kam kapur unë Tivan. Përsa kohë që ai ka pjesën tjetër që mungon të enigmës, edhe ai do të luftoj gjithashtu në konkurs. Dhe unë do t'i fitoj që të dyja ato pjesë për para gjithë botës. Do të shihemi sërish ti Yuki, dhe pasi të të mposh ty, do të takoj faraonin! Kutia ime! Sera, duhet ta di se pse ma dhe mua këtë pjesë të enigmës. Unë ta besova atë pjesë ty për një arsye. Dhe është e vetë një mënyrë për të shpëtuar vëllain tim, Divën. Vëllain? Ai po ndikohet nga frika dhe zemërimi. Ai po humbet rrugën e ti. Por ata që kanë humbur, nuk duhet të rinë gjithmonë të humbur. Ai nuk ka qenë gjithmonë kështu. Jeta jonë ka qenë mbushur plot me sfida. Errësira rrëmben edhe zemrën më të fortë. Të lutem, Yuki, të lutem, shpëtoj e vëllain tim. Ai është gjithçka që kam. Të lutem, më ndihmo ti kujtoj se kush ka qenë. Sera, ku je? Ku je, Sera? Sera? Sera! Jo. Ej, shiko ku ecën, djalosh! Shejtani vogël, kontrollo portofolin. Më falni, jam këtu. Tregtar të ndyr, shtiren si të varfër për të bërë më shumë para. Le të ikin, kemi rrugë për të bërë. Faleminderit, Sera. Nuk ka përse, vëlla. Mos u shqetëso për mua. Do të jem mirë. Gjohu tani, Diva! Ja së të kire haqëm. Mund të luar sa të duash, por unë po të paralajmëroj. Se jenë dorë të vëllajt tim tani. Kështu që unë urdhëroj këtu, le të fillojmë. Fillimisht, ne analizuam qelsin tëndë. Ne e dim se është një pjesë e enigmës aty brënda. Por, ajo që nuk dim është si ta nxjerrim atë, ha? Sigurisht që jo, kjo kërkon zgjuarësi të vërtetë. Vllajt mund të ndërtoj diskun e duelit, por nuk bëhet fjalë në mënyrë planetare. Ai nuk ka të dhënën kryesore. Dhe pas kësaj, edhe nëse do ishit aftë të nxirrnit pjesën, ju sërish duhet të kërkonit pjesën e dytë për të plotësuar enigmën. Fatkeqësisht për ty dhe vllajin tënd Haivan, un jam i vetmi që e di se ku është ajo. Kështu që ju ndoshta duhet të filloni të bashkëpunoni me mua. E po ti nuk i di të gjitha. Çdo të thuash. Ne jemi dy hapa përpara teje. Ne e dim se kush pjesa e... Shiko, nëse nuk e beson fjalës time, shikoj e këtë. Sera! Jo! O, Zot Joy, kjo do t'jetë dy luftimi më i madh i jetës e Yukit. Shpresoj që ai të jetë gati. Sigurisht që është! Ai e di që kjo është e vetmja mënyrë për të marrë sërish Bakurën. Shikoni, ai po rëzohet! Qërë po të të të?
dënimitar të teknologjisë time të fundit të disqeve të duelit! A ishte një hologram? Ti ti vetëm disa lëvizje, Kaiba! Ky është fillimi i një epoke të re të dy luftimit. I një epoke ku kufiri vetëm me të cilin do të përballemi, do të jetë ai që do të zvendësohet nga imagjinata jonë. Për shumë kohë, ne kemi qenë të detyruar të jetojmë në një realitet që është i mjerë, i ndërtuar rëndomët dhe i çrregulluar. Nëse përgjegjësi për këtë do të ishte ndonjë nga punonjësit e mi, unë do ta kisha pushuar. E di që mund të bëj më shumë. Dhe me një përpjekje të vogël, nuk ka dyshim që e kam bërë me siguri. Ka ardhur koha që të marrim frenat në dorë dhe të drejtojmë botën. Dhe përdorim duelin e ri të diskutim për të krijuar një të ardhme. Ku e zakonshme mund të bëhet e jashtëzakonshme, e pamundura e mundur. Unë nuk do të lejoja kur standarde mediokre dhe as ju nuk duhet të bëni. Dhe sa po të provoni diskutim të duelit, do të siguroheni se teknologjia është e përsosur. Pra, bot, kjo është dhurata ime për ty. Shko dhe merë atë. Dhe kur ta merë një herën tjetër kur të pyesni vetëm për këtë mrekulli të universit dhe kush është përgjegjës për atë, do ta keni tani përgjigjen me emrin e tij. Dhe ai emër është Seto. Seto Kaiba. Dhe tani, letë filloj argëtimi, duelist, shfaquni këtu! Ka marrë këta dy duelist, sepse ata janë më të mirët. Kështu që kjo do të thotë se duhet luftojnë pak me mua për para se ti shkatroj plotësisht të ta. Yugi! Por kjo duel është më shumë se humbja po fitore, vini ne! Enigma mi vjeçare! Por ajo është e paplotësuar, i mungojnë dy pjesë. Dhe këto dy pjesë i kanë këta duelistë që shihni para jush. Çfarë, Yugi? Por ata vetëm po i mbajnë ngrohtë ato, derisa unë t'i marr. Valla, më vjen keq. Nuk mund të tatoja se ja dash pjesën time Yugit. Sera, ti je mirë, më bëhet qefi, por jam i ngatruar. Unë duhet të bëja diçka. Tiva, a nuk arrin ti shikosh sjelljet e tua? I shoh shumë mirë ato. Jeti ajo që nuk arrim të shohësh se çfarë duhet bërë. Tani le të fillojmë duelin. Unë sa arrim i parë do thjesht ti, Tiva. Prit, Kaiba. Do të dy luftoj unë fillimisht me Divan. Ne kemi një punë të lënë për gjysmë. Sigurisht që po. Jo, ky është konkursi im. I thrasun kundërshtarët. Jo këtë herë. Shoku im është në telashe, dhe në poshtja e divës do t'i vinë në ndim ati. Ti më nje mua, Kaiba. Ti e di se unë bëj gjithçka për një shok. Kështu që sprapsu, ose ne do t'kemi probleme bashkë. Kërcënim është kë? Sigurisht, përse jo. Tani më thua e si do t'bësh, Kaiba. Ti e pi, Yugi. Shumir atërë. Do t'a bëj këtë ndërë, Yugi, për vetëm këtë herë. Atërë, letë të shkojnë. Pa shiko, shiko, Yugi, të desh pa ko për të ardhur, për më në fund do të dy luftojmë. Të gjokë tu, Diva, pjesa e enigmës, ajo që më trajote më dha, është tu bronda. Ajo është e shqetsuar për ty. Nuk mundesh thjesht ta lirosh mikun tim? Nuk ka për të ndodhur. Në rregull atëherë, nuk po më lë zgjidhje tjetër. Do ta sqarojmë këtë në një duel. Yugi! Disku i ri i duelit. Mbaj këtë se të duhet. Tani, ka ardhur koha që ju të dy të dy luftoni. Jam gati. Atëherë le të dy luftojmë. Po, fillojmë. Por fillimisht le të shkojmë në botën planetare, Yugi. Seto, është rish ajo botë planetare duelit. Mos ma merë për keq, mua më përqenë Roza për kjo. Qfar është duke ndodhur kështu? Por qfar?
lutem, Yugi, shpëtoj atë. Wow! Që janë gjithë këta ekrankësht? Duhet dimension? Dhe mëse duhet ta mësoj ndërko që duaj. Ja tek po shkoj. Unë po tërheq! Në rekë! Vendos shpirtin tim për thirrjen dimensionale! Ustari gurit të stërvitjes! Vendos 2 letra me kokposh dhe e mbyll radhën time! Shpresoj të mësosh shpejt, Yugi, sepse në këtë ndeshje, çdo gabim do të të kushtoj! Të rrasim prehtin, dishën kubike! Dhe kam për të përdorur atë, për të thirrur me letrën që kam në dorë, direkte në fush, Gale mashtruesin! Mbreti kubik! Petai, Gale mashtruesi, mbreti kubik, ka 0 piksulmi, por duke përvecuar syrin bisha i fiton 1000 piksulmi. Plus që ti humbet 1000 pik jetë. Stuhia e erës në mbyvese. Më pas, lua imagjin karmën kubike. Gale mashtruesi përvecon 2 pishat të tjera për të patur më shumë pik sulmi. Sulmo ushtarin e kurit të stërvitjes së jugit dhe polimerizoje me telashe. Dhe ti merë dëmtim të barabart me pikët e ti të sulmit. Tim, gropa e fatit! Me që mora dëmtime të betejes, unë mund të tërheq një letër! Tërish 1.000.000 letra nëse dëshironi, Yugi. Ato nuk do të ndihmojnë. Jo përsa ko unë kam përbindë qatë e mi kubik. Ata vazhdojnë të transformohen në fuqi të reja të mba. Po thras një tjetër mbret kubik të dimensionit! Do ta përshëndesësh Yugin? Nuk ma merë mëndja! Sulmoje! Drejt për drejt! E po jam duke ndaluar tani, por më pas mbreti kubik do ta transformoj sërish vetem. Dhe do të sjell për para teje formën e ti madhështore! Një formë aq të fuqishme sa nuk i afrohet asnjë mbreti tjetër, bëhet diçka akoma më e lartë. Vini re, Indiora, dënues javol, perandoresha kubike! As pak mirë, dhe një sulm tjetër dhe Yugi merr fund. Lam të mirë, pasardhës i faraonit, dhe lam të mirë gjithashtu të çdo shpresë për kthimin e tij. Gabojsh, unë dërgoj një përbindësht e varejës për të përdorur të shpërqëndrim. Luftëtarit përkushtuar, i asën mo pikë të cërguat se të pera dëreshës. Ti vetëm povonon rënimin tëndë, Yugi. Është radha ime, tani. Luftëm. Po, unë të rast një përbindësht tjetër tani. Zotin Gaja, Gajor si negër! Ti do të sulmosh sërish pikët e ti sulmuese me kalor si tënë? Jepi! Shpatat më të mpreta se ndo njëherë! Për andoresha jote, kubike është dopsuar rëmë! Ti nuk mund t'i heqë shkur qafe për bimë qatë e mi. Jam kthyer sërish tre syt bisha. E sakt, dhe duke dërguar karmën kubike në vareza, unë eliminoj gjysmën e pikëve të tua të jetës. Shoku, nuk mund ta shikoj dot. Lufto, Yugi! Injoroj miqtë e tu. Ndjesia më e mirë është të heqësh dorë. E po them se nuk e kam fare këtë ndjesi. Unë nuk të dorëzohem kur. Jo kur kam një shok në rrezik. Shoqëria, lloji juaj nuk di asgjë për shoqërinë, jeni shumë të mirë.
Dhe kjo është arsyeja pse duhet të ndëshkoheni. Duke të mposhtur ty është e vetmja mënyrë për të përmbajtur premtimin planetar, premtimin në një botë më të mirë. Një botë pa shumë urrëtie. A mund ta imagjinosh një vend të tillë? Në vend që të përdorësh njerëzit ti shërbesh atyre. E po ndoshta ti nuk mundesh, Yugimoto. Ndoshta ti tani je përjashtimi. Mbase ti mund të na bashkohesh ne, dhe së bashku mund ta rikrijojmë këtë botë pa urrëtie. Ku askush nuk ka përse të përjetoj një moment të vetëm frike. Një botë të krijuar nga vetme. Unë nuk do t'ju bashkohem kur. Ti the se ne urrejmë. E po nga ato që kam parun, kjo është ajo që të përbën ty. Shtu që është e pamundur të krijosh një botë pa të. Diva! Ti nuk e di se çfarë je duke folur, Yugi. Ti nuk e di se çfarë kam kaluar unë, çfarë kam parë unë, por ndoshta do ta kuptosh sapo të ta tregoj. Jam shumë e lodhur, Diva. E di, Sera, ishte një ditë e gjatë. On, ju doni të më bëni të marr mua? Gjithë ditën jashtë dhe vetëm kaq keni fituar? Nuk ka ushqim për ju, dhe pra as kënd tjetër. Më vjen keq, është faji im që nuk po ham sonte. Jo, ti e di që nuk është e vërtet. Nuk ka rëndësi se sa para i sjellim ne atij. Asnjëherë nuk jam mjaftueshëm. Po. Por, nëse je i uritur, përqafo një astëk. Ndiej sikur ke ngrënë një vak të bollshëm. Merre. Unë do doja akullore. Hë? Qfar ka kaq për të qeshur? Tani nuk je duke qeshur, vogëllosh. Ashtu siç po mendoja. Gëzohuni tani. Kam ardhur në paqe dhe ju sjell lajme fantastike. Ju jeni të gjithë të lirë. U sjeti, ha? Nuk mund të lëviz. Ata që kanë pasur jetën më të ashpër meritojnë atë më të bukurën. Së bashku, ne do të krijojmë atë bukuri. Diva! Vëllai yt është mirë. Ashtu siç të gjithë ju do të jeni. Njerëz si ty janë arsye pse kam ardhur këtu. Ti nuk do të lëndosh më askën. Përveç teje. Ti do të paguash. Mjeshtër Shem. Ai më shpëtoi mua dhe nuk ka për të mbetur me kaq. Unë do të bëj gjithçka. Bashko sërish. Indiora dënuesja vol për andoresha kubike. Ti mund ta kesh sjell sërish indiorën tënde. Por gjithashtu fuqizohet edhe Zoti Gaia. Ti nuk ti asgjë nga fuqit dhe unë luaj valët kubike. E po ndërkohë që pikët e përbinçave të mi dy fishohen, të tu do të përgjysmohen. O, Zot. Lufto! Ti more fund, Yugi. Dhe me mposhtjen tënde merë fund edhe plani i Kaibës për të ringjallur faraonin. Unë nuk do të mbas kur fuqin planetare. Per andoresha kubike, sulmo dhe shkatroje kundërshtarin. E po nuk ma merë mëndja. Qfar? Ne nuk kemi mbaruar. Akoma jo. Jepi! Forci dimensioni Sphinx! E që përbin që jëtë ka dy fish piksojmi më shumë se imi. Diferenca të vjen ty si dëmtim. Edhe qfar pastaj, sulmi im do të japi fund ty. Jo kur unë luaj kurtin e dyt, rojtari dimension, i qiri pengon që Gaia të shkatrohet. Akoma nuk mbarove. Akoma jo. Sepse unë tani do t'luaj kurthin tim të tret! Një kurthi tret? Vegimi dimension!
E që dështove për të shkatruar përbinçin tim. Përbinçi yt është i detyruar të sulmoj sërish. Oh, e pamundur. Kjo do të thotë që ti më fute në kurth. Pikërisht ashtu. Pra Indiora ka për të nisur një tjetër sulm tani. Dhe fal tre letrave të mia të kurthit. Me çdo sulm të tyre, rezultati të vjen ty si të mtim. Eko nuk ke mënyrë për t'u arratisur goditjesime, ti e di se çfarë do të thotë kjo. Ky duel midis nesh nuk ka rrugë tjetër veç se të përfundoj. Diva, unë e di që ti lufton për një çështje, dhe që beson se është çështje fisnike. Por kur lufton me urrejtje për të arritur paqe, ti ke humbur tashmë. Tani, për hir të Bakurës dhe ne të gjithëve, unë po jap fund kësaj. Mjeshtër Shem. Yugi sa po fitoj. Mjeshtër, unë të shkënjeva. Pjesa e enigmas. Diva humbi. Faraoni do të ringjallet. Çfarë do të ndodhë me ne? Rini të qetë që të gjithë. Fati i të ardhmes tonë do të vendoset nga Yugi. Oh, Zot, a i ishte shumë afër, ha? Mirë, pra Yugi fitoj, po ku është Bakura? Ha? Çfarë është ajo? Mos është ai? Ha? Më falni, më duhet të kaloj. Më falni! Bakura, a je mirë? Po, kur jam kështu? Me miqë! Jug, ne e morëm Bakurën! Ja dole! A ju këthy e sërish! Jugi, të dy pjesët e enigmës... I ke ti pra të dyja, apo jo? Pra, Kajta, edhe një herë e gjitha është midis nesh. Si në kohët e vjetra, a? Jo, ti nuk ishe e që unë dojë të dy luftoja, Yugi, doja faraonin. Ti plotësove enigmën e mjëdhjeçarit dhe shlirove shpirtin e faraonit, duke e sjellë sërish në trupin tënd. Kjo nuk është kërkesë, kjo është e detyrueshme tani më. Më dëgjo këtu, Kaiba, e kuptoj se dëshiron ta dy luftosh atë. Të kuptoj, më shumë nga se mendon ti. Por realiteti është... Nuk ka më fjalë. Nëse nuk dëshiron ta shlirosh atë, Yugi, atëherë unë të detyroj. Faraoni, nëse më dëgjon, përgatitu të coptohesh. Bëjmë këta! Bëj lëvizjen tënde, Yugi! Shumë mirë, Kaiba! Unë të tërheq! Dhe rrasë për pinçin maskara në pozicion brojtjeje! Dhe mbyll radhën time me dy letra me kohë poshtë! Vetëm kaq? Mirë atër! Është radha ime! Eja tani, fluturues i sulmues! Bëhet copash atë për pintësh! E vdesoj shumë këtë, Kaiba, sepse sa po kryove të lashet të tjera për veten. Leta provojmë këtë atëherë. Aftësit e veçanta të fluturues i sulmues më lejojnë mua të vras syrin blu, dragonin e bardhë. Bindësh që ke jashtë në fush. Tani shko syri blu, sulmi, super, dërbues! Unë aktivizoj dëmitësin e erët! Unë mund të kem ardhëm time, por kjo më lejon të thras mikun tim të dashur, magjistarin e si! Unë kam vendosur të të shkatroj ty, por kur t'jem unë gati, është radha jote, Yugi! Ja ku po filloj, tërheq! Dhe me këta, unë e mbyll radhën time këtu! Vetëm një letër me kokë poshtë? Më duket se Yugi ti nuk po përpiqesh më. Syri blu, sulmo! Tani, unë aktivizoj kurthin tim! Dërtesa metanora! Ti nuk mund të më kapësh dot tani, Kaiba! Jo me syrin tënd blu të pak!
fati fillestarit. Radha ime! Tani është radha e kështjevës time, që të japi një krusht! Ti mendon se po çon gjërat në një nivel tjetër, e po shumë mirë. Ti nuk po më lë zgjidhje tjetër, Yugi. Pes të rritjes rituale dhe dërgimit të përpinçave të nivelit maksimal, i the se nuk mund të vije tek ty me syrin blu. E po, me këtë mundem. Syri blu, tragoj kaosit maksimal. Si thoshte gjithmonë faraoni, koha e lojës mbaroi? E po së shpejti do të mbaroi! Sulmo! Ur dragoj kaosit maksimal, shkatron një përbindësh në pozicion mbrojtje, ti ende merë tëmtim! Tëmtim të dyfisht, si të duke t'jo sturi për kështjelën? Ti nuk më kem poshtur akoma mua, Kaiba! Sepse ashtu si që më thoshte gjithmonë atemi! Unë e vendos fundin dhe fundi nuk ka ardhur akoma. Unë të ras majqistaren, bajsen mos! Në regu pra, nëse përpinqë ju të shka që i fort, jeta shojmë nëse mund të mbosh të njata. Ti mua po më lufton me fluta? Mos më bëjt të qesh. Tragoj kaosit maksimal, po liberizoj ata! Faleminderit, sepse kur majqistarja bajsa mos sulmojt, ajo mund të sjeli një shoqe, dhe kjo shoqe do të fjori një shijet të thak të gojë. Kjo është magjistarja Vajza Limon! Kur tragoju që sulmoj, sulmi do të apresi ajo! Por kjo nuk është e gjitha! Ajo i përgjysmon me dy shpikët e sulmi tëndë! Eliminoj atë! Da akoma! Njësoj si magjistarja Vajza Mon, edhe Vajza Limon të rret një shoqet të saj! Të vetmen magjistare, Vajza në erët! Zhduk i fuqit e sulmi të dragoj të kaosit maksimal! Ti me të vërtet i uren dragojnë, apo jo? Po nuk ka rëndësi se sa dragojnë shkatron ti. Ata nuk do të zhduken kur. Shikote kësa vjen roletësi, nga largësia e dritës dhe hapsirës duke kërkuar hakmarje! Krimi dëshmitari dragojnë të bardhë! Krimi shkakton të mtim për çdo përbindesh në... Nuk kam mbaruar ende, Yugi! Krijimi merr pikë të sulmit të dragojit të kaosit maksimal! Mendoj se nuk të shpëton dot më as edhe një faraon, ti morë fund! Unë luaj kurthin tim! Brojtje e magjistarit! Dëmtimi që unë mora, do të përgjysmohet! Radha jote... Luajtja e saj letre të kurthit e shpëtoj atë, por sërisht... Nëse Yugi nuk bën sërisht ndonjë gjë këtë herë, ai do marr fund. Kjo ishte, Kaiba. O të gjitha, o asgjë. Fillimisht duhet të t'jap ty një letër. Kështu pra, merre tani këtë letër. Duke e bërë këtë, unë mund të aktivizoj magjinë kontrata magjike. E cila më lejon të tërheq një përbindësh të ri, dhe do të thras tani atë! Eja të shliron nga burgu i hekurt, do raf të kjo pruse, dragoj i trashëguar! Dhe të aktivizohet pikët e sulmit të dorës të kjo pruse, ajo shkatron qdo përbindë! Tim të barabart me pikët e saj. Pastaj doraft e kjeprur se mund t'i pasqyroj pikët e kryimit. Jo! Jo nëse kryimi e merë dorën të kjeprur se me vete! A e kupton tani. Asgjë nuk do të ndërhyj në rrugën time për të ringjallur faraonin. Por, po sikur kjo të mos jetë në dorën tënde, ose në dorën time, të rëndë si ka. Unë nuk përpoqet të ta thoja, Kaiba, por ndoshta do të më duhet të ta tregoj këtë.
Yuki. Unaza. Më ndihmo, Sera! Të lutem, më ndihmo! Mjeshtër shem! Faraoni, ai nuk u kthye sërish. Ai është larguar, Kaiba. Është larguar për gjithmonë. E ndjeva thellë në zemrën time që kur tham lam të mirë. Ai nuk është më brenda enigmës. Sepse ne morëm rrugë të ndara. Nuk ishte e lehtë dhe nuk është akoma, por unë duhet alia atë të shkonte. Edhe ti duhet ta bësh gjithashtu. Më vjen shumë keq. Por kjo është ajo që kishte zgjedhur fati për ne. Ti, gënjeshtar. Ai vetëm ka frikë. Ka frikë të dalë dhe të përballet me mua. Ai e di që nuk krahasohet me mua, por nuk ka përfunksionuar. Unë do ta mposh ndërmjet teje. Kurt më lejon të zbuloj një letër magjie dhe ta aktivizoj atë. Kaiba, prit. Jo. Dhe magjia që unë aktivizoj është ajo që ti marr më dhe mua. Rilindja e përpinçit. Ktheu nga bota e përtejme. Krimi i dragojit të bardh. Kaq ishte Yugi. More fund. Unë aktivizoj kurthin, mysafiri i fundit! Të gjithë përpinçat që ndodhen në Varesa mund të kthehen! Por unë jam i lejuar të kthej njërin prej tyre! Atë? A je gati apo jo? Unë jam gjithmonë gati. Jepi magjistarisi! Sulmi magjik! A jeshtë kubi i divës? Unaza mi djeqare! Qfar është kjo? Oh, as pak mirë! Diva, ti je? Po, jam unë motër e dashur. Jam këthyër dhe më i forcë sa kur! Më mirë apo më keqë? Qfar po i ndodh atyre? Dhe qfar do të dali nga i ku? Diva! Që nga zbukuruar. Diva! Diva! Qfar po bën kështu? Diva! Diva nuk është më në këtë bot. Jam unë tani. Frika më ftohi në shpirtin e ti. Më i fort se kushdo tjetër në këtë vend. Dhe tani më në fund motër. Do të sill botën e re dhe të përsosur. Atë të cilën ne kemi ndëruar. Jo! Nëse ti e përdor si ç'duhet, planetarët mund të krijojnë një botë të bukur, plot paqe dhe harmoni. Por nëse fut një pikëliksi brenda saj, do ta fus botën në dimensionin e errësirës. Njësoj si fuqia e kubit. Njësoj si fuqia e 8000 vjeçarit. Kjo nuk është ajo që ne dëshirojmë. Kjo nuk është ajo që përkufizoni planetarët. Të lutem, ti duhet ta luftosh patjetër këtë vëlla, për shpirtra tanë dhe për mjeshtrin shem. Nuk është më mjeshtri im, pranda je hoqa qafe atë, dhe çdo njeri që më pengoj, duke përfshirë edhe ty, motër e dashur. Bëj kujdes! Diva! Sera! Ti
doje të dy luftoje se to Kaiba. Tani le të fillojnë ndeshja jone vërtet. Erzira, po përhapet në gjithçka. Yugi! E di? Unë nuk kam për të mposhtur pa u ndeshur. Mos e ke fjalën? Koha për të dy luftuar. Diva, hiqi putrat e tua nga bota jonë. Do të të mposhtim ty së bashku. Ha, do të shpëtojmë botën. Le të luftojmë. Një duel, ide e shkëlqyer. Përse t'ju shkatroj me një herë, kur mund t'ju të shijoni një eksperiencë. Ti çlirove dënimin tënd, Yugi Moto, bashkë me Seto Kaiban. Dhe ai nis me këtë, fisniku i flakt, kubiku i errët. Diva është i gatshëm t'i sakrifikoj pikët e ti të jetës, vetëm që t'na dëmtoj neve. Të marë, ju i mbisni më shumë se sa pikët e jetës. Ju i mbisni jien tuaj në këtë lojtë erë. Unë ju thash se do ju shkatëroja. Dhe kisha shumë seriosish këtë. Të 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 shojnë. Se u dhimbje në dragori elefant! Dhe duke paguar 500 pikë jetë, dragori elefant i ulë pikë të surmi tëndës. Duke dopsuar për pinçin tëndës, dragori elefant automatikisht e shkatron atë. Asgjë nga pësitë e përpinçave të mi nuk po e prek atë. Ke kujdes, Yugi. E po është rrada ime tani. Unë të rras pajisjen e argjend. Si çdo pajisje që ka një funksion të pavar, unë mund të rras pajisjen e art. Dhe dhe ta mbyll rradhën time me këtë këtu. Unë prisja ma tepër nga ju të dy. Jo e bën më të fjesht. Sulmo! Dani, unë luaj kursin tim! Gjigantin e blokatës penguese! Diçka është e sigurt, sa i mund t'i marri metalet, për të qenë me i sak pajisjet metalike! Gjiganti blokatës, hidhi në erë topat e du! E përçmuar! Ha! Ti nuk jenë vetmi që ke kur dhe Yugi, dhe kjo është një tjetër për t'ju bashkuar për bindë që tim. Pa më lotë vërtet veshët ajo e qeshur ajo të e. Dragoj Svaranik i luftës! Kur përbinqë im shkatrojët, ulem pikët e përbinqë tëndë. Ti lëndove partnerin tëndë? Kjo ishte e lesëqme. Nuk kam përfunduar. Fisniku i flak do të sulmoj sërish. Dhe këtë herë, ju nuk keni mase me çfarë të mbroheni. Unë kam shpirtin e artë të jetës të përtejme, e cila krijon një barierë për të mbrojtur neve. Edhe përse çmimi për të paguar për të është vërtet shumë i lartë. Çmimi pikë jetë më ulën. Yugi! Nuk ka asgjë, jam mirë tani. Nuk duhet të jesh i sigurt, Yugi, sepse unë do të nxjerr një tjetër letër kurthi. Të rras të gjithë urrejtjen dhe mëlepin e unazës mijëvjeçare, që të bashkohet së bashku me fisnikun e flakt dhe të krijoj një goditje të plot fuqishme. Fisniku i flakt aktivizon zotin kubik të madhërisëm. 4500 pikë sulmi. Fisniku i flakt mund të sulmoj me pikët e ti të sulmit, e i siel ato drejt jush. Tani kush nga ju të dy do të jeti pari që do të shtuket? Unë zjerë, Yugim! O jo, nuk e për të bërë. Jepi avatari i kristalt! Sulmi ytë vjen të kunë! Por Kaiba, ti nuk e për të mbjetuar dot! Kaiba! Më thuaj, përse e bërë e këta?
për atë. Ha? Faraonin. Merë këta. Ha? Kaiba! Rikthej atë Yugi. Ha? Por Kaiba! Faraoni është larguar. Mos u mërzit për të. Gjithsesi, ti shumë shpejt, Yugimoto, do të bashkohesh me të. Duke filluar që tani! Unë dërgoj Kuribani në Vares, që të mos marrë as një dëmtim! Ajo nuk është mjaftueshëm, Yugi. I sniku i flak mundi përgjysmoj pikat e tua. Pranoje, ti humbe, e gjithë bota ka humbur. Dhe tani do të filloj bota e re e rësiras për gjithmonë. Tani, Yugi, zhduku! Unë duhet të vazhdoj të luftoj. Unë besoj ende në semrat e... letrave. Jo, çfarë është kjo? Sapo kthye. Sera, çfarë kam bërë? Nuk e bërë ti. Por faraoni u rikthye, vëlla. Kështu që fuqit tona kanë ikur. Meni, Diva, kjo është për më mirë. Yugi, pra ti je pe faraoni? Po, ishte fantastike ta shikoje sërish. Po si ishte ai? Shumë mirë. Pra më thuaj të vërtetën, a të pyeti për mua apo jo? Të lutem. Sigurisht që po. Ai na uroi më të mirat. Të thash që do të rikthehej. Unë e urrej që të thash atë gjë. Ja që ta thash. Ti kishe të drejtë. Mendova se faraoni nuk do të kthehej kurrë, por ti kurrë nuk resh të besuari. Hmm.
Ti ke lidhjen tënde me të dhe un kam timen. Kujdesu për veten, Yugi, derisa rrugët tona të bashkohen sërish. Do të shihemi. Do të shihemi sërish. Miru pashim dhe faleminderit.